Në Prokurorinë e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, Lefter Koka është kallëzuar penalisht për çështjen e inceneratorëve 4 herë nga opozita. Lëvizja socialiste për integrim dhe Partia Demokratike. Numrin më të lartë të padive ndaj ish-ministrit të Mjedisit gjatë mandatit të parë të Tiranës, që bashkëqeveriste me Ilir Metën, e ka bërë Lëvizja socialiste për integrim. Ish-deputetin e saj në qarkun e Durrësit, LSI akuzon Lefter Kokën për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera. Në paditë të depozituara në emrin e kryetares e LSI-s Monika Kryemadhi në SPAK dhe Prokurorinë e përgjithshme, Lefter Koka akuzohet se në kundërshtim me ligjin për koncensionet dhe partneritetin publik-privat, ai është përdorues detyre dhe shkelës si barazisë në tendera për inceneratorët e Tiranës, Fierit dhe Elbasanit. Prej marsi deri në tetorin e këtij viti, LSI u drejtua 3 herë SPAK për të ashtu quajtur në afera inceneratorëve, ku mes të kallëzuarve penalisht ishte edhe ish-ministri i tyre në qeverinë Ramanja. Përveç ish partisë së tij, ish kryebashkiaku i Durrësit gjatë periudhës 2003-2007 u kallëzua penalisht edhe nga Partia Demokratike për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera për inceneratorin e Elbasanit. Sot Lefter Koka u arrestua dhe është nën hetim nga SPAK për paditë depozituara nga LSI dhe PD, ku përveç ish-ministrit të Mjedisit, opozita akuzon si të përfshirë në këtë aferë edhe kryeministrin Edi Rama, zëvendësin e tij, ish-ministrin e Financave Arben Ametaj, sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Ministrave Angela Gaçi, kryebashkiakët e Tiranës Erion Veliaj dhe Fierit Armando Subashi dhe ish zyrtarin e lartë në Ministrinë e Mjedisit Alçi Blako, aktualisht deputeti i Partisë Socialiste. Nëse nuk do të kishte dhënë dorëheqjen e papritur 9 ditë para se të betohej, me justifikimin se cikli i tij politik përfundoi, sot Lefter Koka do të ishte deputet në mandatin e tij të tretë nën siglen e Partisë Socialiste. 6 muaj para parlamentareve të 25 prillit, ai deklaroi largimin nga LSI. Madje u shfaqi në një video me kryeministrin Edi Rama, ku ftonin edhe ish deputetin dhe ministrin e LSI-s Nasip Naço ti bashkoi Partisë Socialiste. Avokati do shpallin armik ti, i shpalluri, ti nuk e shpallur akoma, po ti në listje për armik. Ku je valla? Na shkatrova.